Andra e burrit është që fëmija mi mu shkollu dhe pas një tarë në matë mirë. Jeta po vazhdojke, ka më mundu këmë thonë, jëmë bo kurbani ty në meru, derit, prymen e fundit, ka më mundu për ty. Na ju këna bo një banesi ju më. Pra që ka feni me njës me gjithë frot, edhe për një 10 vjetë e shtuiva jetën. Allah. Para disa dite, erë një mërgjimtar në Gjermania më thirë në telefon thot Halil, du të takoj. Në takimin me të, na dhuroj qelësat e një banese, thot ti e din çka bën, ti e din kujtja jep. Sot jemi në fush Kosovë. Për të dhuruar këtë banesë, do t'ja dhurojmë një none me 4 vajza jetime. Bëhet fjalë për nonën Hasime Racaj, me 4 vajzat e saj, që 5 vjeti des burri dhe që 5 vite herë në një derë e herë në derën tjetër. Sot ne po shkojmë ta vizitojmë, ti marrim pamje se ku po jetojnë dhe si po jetojnë. Mbi gjitha t'ja bojmë surprizën që Elsa Ndor e marrim familjen edhe e qojmë në banesën e re. Donatori që e dhuroj këtë banesë, Zoti kur më se hub. Zoti më se hub të dhe juve gjithve oba mirësa. Zoti ju shpërblet. Jemi në qytetin e fush Kosovës. Kemi ardhur ta vizitojmë familjen 6 anëtarëshe të Hasime Racaj. Hasime është pa burr, me 4 vajza, e ka edhe babën këtu në këtë vend ku po jetojnë. Për më tepër po dëgjojmë nga vetë Hasimja për hjekit edhe mënyrën e jetesës që e bën. Përshëndetje Hasime. A mundesh më na tregu diçka për jetën tënde? Për jetën tem, jetë më të vështirë, s'di që në tregu. Me 4 vajza, vetë babë e vetë nanë, po i kumë përbalu të gjitha deri në sot. E para është rasti si më ka vdek burri, kam jetu dyrve, të prend, të motrat. Ka ndodhë për i gjysës natës të tjetra familje, të tjetra, mbajt pejes, ka mos më ka qitë puna. Pos mos m'ja hub shkollimin të mime. Andra e burrit është që fëmija mi mu shkollu dhe pas një tarë në matë mirë. E pova si s'ka pjetes, as të prend, vllaznia ka lablak, e i ku marrë që të ka kona njeri do së ngjera, do të tesha edhe ja ku si për të shkosullë. E para banesës që ku jetu me qëra që të për mas një biljardë, më kanë prit për 8 muj. Mas 8 mujve, një sebeb do, sociali ma nalën se jeva në Kosovë. Ja nisi qita gjysororit punës që filloj fakultetin, ma nalën socialin. Ta ne kena dollë qëtë, ne kena met ati bërsh, po e ta ne kena lava ati për momentin. Ta shto jemi që ne vete diqka, që të banesë. Me socialin e se që ta shi 4 muj që ma kanë shu, 90 euro i marë social, ja pagujmë qështë mujmë. 21 muj, 30 qështë mujmë, baba pak, unë e pak. A mo që më thonë muj i katët është që veç ka 20 euro e kalon, nëse pritet edhe pektujt më na qitë. Se 2 vajzër në fakultet, ajo në shkollë të mesme, kjo në klasë 4. Për mu është, s'po di që më thonë, se su e shprejë nërë si vajzë, për mu është ma mirë më qilë të unë ka me hitë dikon. A di mos me jetu, mos me pa në fëmijën e mi të hekë. Vjen për moment e lypë fëmija dhe qka përshkurë, mësë pas me i ble, është te për vështirë për mu. A ka ndodhë me? Ka ndodhë shumë shpesh, ka ndodhë me këta, me vajzën e bugët, ka ndodhë për ato këm do për i shoqev. Kanë pas shëtitje, kanë pas që të kanë organizu koktej, sa në korë, se s'kom pas mundësime la. Vajzë e më s'kem, do të më na kuptu.
Po, jeta po vazhdojke. Ka më mundu, këmë thonë, jëmë bo kurbani ty në meru, deri prymën e fundit, ka më mundu për tu. Ti ki edhe babën me vetë. Unë kam edhe babën me veti, pryma ati, neve na moni. Se balle kam se na priken tutën që kemë që 5 vite, asun, as vajz, asuna me pitë qeta. Prymën e ti ku ta shojmë që këtë person më renë, neve na duket se kemi 8 shpinë këta. Haqi, No, që kështë me thonë 2 fjallë? unë ishna me thonë 2 fjallë, në këtë trasjumin, faleminderoj shumë që një ardhë me marë pjesë, për qikën teme, për këto vajza, qikën teme, ku përshkoj, pela musht, pela tirë, as më unë nesat më shkollu, a më shkollu për në shrirë, a diqka, fryme e jeme, ku përvi këtu fukzohen vajzat, ka kajnë, bashkit mundësi e juve, ju të përtoj, i shala, jepni një me të mirë, janë i banes mirë, janë i shrirë mirë, mund edhe me dek në dokë që 10 vjetë në ma të tepën bashkë juve, me kaqë. Ju faleminderoj mas pari ty me këtë pjesë më ore me këta shokë. Qështë? E di që në rejt vajzat, e modja 23 vjeqare, e kanë ndoshta kohën edhe për martesë, ndoshta obligimi, ndoshta unë i obligoj mos me gjetë fatin e tyne, mos më gutë më martu, sa do këti kam nga, s'ke mas pari se pora pikosht, këto më martu nëse di ku jetaj, unë jam operu, me terapia në shtëp një sullëm zemër që kom pas para 3 mujve, që jam gjende më punu, se më konë gjende më punu, me indi konë më punë, në kësha dhënë dhe edhe vajzave, me gjithë fatin e vetë, me shku të burri, mura atu dhe këtu për veti, po haki jem, baba ki ndonë se du me punu, më shku me pastru dhe ndë naj shpi, me të buparit për qëra. Apeli jem, shkon kush ka mundësi, kush është në këtë video, pas një dhumë e kom, bes një dhumë e fjetë tani ven, o ma shumë në të. Atë kanë dimu dikush dhe i tash? Edhe të jënë pejni, nëse jëmë registru në kështin të lim, Kur e kem pas kuzhinën pejnë? po ato i morë, ku morë ndima, të jësë më kem financu me pare, to nuk e harraj se kam e vdek, i në ratë që të shoqatat unë jam sot qëtë. Shke emrin? Tjeras, Elvana, sa vjeti ki? 9. Elvana, që kështë pas dëshirë ti? Një banesë. Një banes. Elvana, na ju këna bo një banes ju. Përhaj u koft, e kini një banes. Përhaj. Edhe herë pas, o faleminderit me gjithë trokë, edhe për një 10 vjetë e shtriva jetën. Allah e ti. Zoti më mohë. Zoti më vetëm ty të kam, askush për ishte Këtë gjithëm e qëta. Ju faleminderoj shumë. Ju faleminderoj shumë. Ju faleminderoj. kam i po të dhokë. Bili bollë e di që i kur vi e ka banesën. Alhamdulillah. E di ku jeton, i vje vlau, e di vajza shkojnë të burit, bili di ku e kam. Alhamdulillah. Emocione dhe lot gëzimi, mas këtyne lotve na e marrëm familjen edhe shkojmë me pamje të reja në banesën e re. Hajde shkojmë. Qoj, hajde bismillah. Atëherë në emër tem edhe shoqatës jetimat e Ballkanit, në emër të pronarëve që kanë dhuru këtë banesën, për jep Qelsat, për jep Elvanës. Elvan,
Faleminderit. Bën bismillah që lë derën. Qile? Okej, hin me kam djath. Heqi këpuz. Tashmo jemi në banesën e re e cila u dhuru për Hasimen dhe 6 vajzat e saj. Hasime qështu do banesën? Zoti shpërbleft, s'kam koment. Veç marë zët, a njëri si u bo sebebe, më nështu në shpitun për e një, me Allah i shpërbleft me të natë mira të gucë. Haxhi, Urna. që ki me thonë që tash? Që tash kom me thonë që edhe për një 10 vjetë e kom sy jetën kuj pava që kënë me mirë. Zoti jara bje vrit mirë e me dhime, motër thone e ty e këtë tonëve. Amen. Është veç një familje që ka dhonë banesën. Ata ka nevojë për lutjet e juja. Amen, lutjet e tona ka një pas gjdo sekund. Prej meje dhe prej 4 vajza. Elvana, au gëzove? Atje na tha që kam qef një banesën e bona. Qa ki qef që tash? Sen? E gëzove. Ja vlen me theksu që banesën e ka dhuru një familje. Ajo dëshiron me konë anonim, të na anonim, po të Zoti është regjistru. Allah i kur mos i hub dhe i gëzoft me familjet e tyne. Ky është e gëzimi i kësaj dite. Unë Halil Kastrati, stafi jetimat e Ballkanit. Lusim Zotin ta shpërblen pronarin dhe familjen e tij, e ne shihemi në gëzimin e familjes tjetër. Zoti ju shpërblet.